Jemi rikthyer në studio tashmë për të ndalur në një bisedë e cila padyshim është shumë interesante, sepse do të flasim për dronin e parë apo për kompaninë e parë të dronëve Made in Albania. Në industrinë e inovacionit, produktet Made in Albania janë shumë pak, por megjithatë ka çdo ditë zhvillime të reja dhe sikurse e thash pak më herët, do të flasim pikërisht për prodhimin e dronave në Shqipëri e shumë çka tjetër me Arbi Bamllarin, i cili është sipërmarrës, një prej themeluesve të kësaj kompanie. Mirëseerdhe. Përshëndetje, faleminderit. Së pari, unë Arbi do të doja tani sja me ty për të ndalur pak të kjo dëshira për prodhimin e dronëve. Vjen si një pasion i yti, na trego pak më shumë. E para lindi kompania, Skytech u lindi në 2020 si kompania e pare dronëve në Shqipëri. Ideja ishte për të promovuar teknologjitë e fundit, robotikën, inteligjencë artificiale, dhe për të dhënë zgjidhje në tregun shqiptar me disa nga shërbimet që ne bëjmë me dronë. Rrugës, normalisht dojmë të testonim veten, të sprovonim veten dhe të kryonim, pra të kishim dhe mundësin sepse shërbime që ne ofrojmë jam me drona që prodhojmë nga partnerët ta, dhe dojmë që të prodhonim edhe drona në Shqipëri, pra vizioni jonë është që të kryem dhe produkte në Shqipëri me idenë që t'i eksportojmë ndoshta dhe jashtë. Lindi si një gjë pak më e vogël, pra testimi vetes për një dronë visi më të thjesht, rrugës u zhvillua goxha më tej, pra duke qenë që industria shumë e zhvilluar, duhet që edhe ne të jemi goxha konkurues në treg, ndaj dronit mori pak përmasa më të avancuar, le të themi më shumë karakteristika, sidomos pasi patëm dhe disa takime me përfaqësues Ministrisë së Mbrojtjes, forcave policisë për shembull, që droni tashmë ka disa funksione që janë më shumë për mbrojtjen dhe sigurinë. Por përpara se të ndalemi tek funksionet që besoj do t'i sqarojmë në detaje, si ka qenë ajo etapa e parë të mendosh në Shqipëri, një vend që ende po zhvillohet dhe teknologjia nuk është ndoshta sipërmarrja më e mirë e Shqipërisë, të prodhosh dron, të bësh një produkt që ka robotikën, AI-n të përfshirë, shumë çka tjetër që lidhet me teknologjinë. Sfid, le ta përmbledhim, por gjithashtu kur gjen një ekip shumë të mirë, që janë pasionant, që ne jemi një grup të rinj, pra, kryesisht në fushat e inxhinierisë apo shkencës, mendoj që kjo gjë na bashkoi, edhe ideja që të shtyjmë më tej dhe të japim atë idenë që dhe në Shqipëri mund të prodhosh gjëra. Pra, Shqipëria mendoj që ka provuar pak vete në pjesën, sidomos me programimin, le të themi, me software, me anën softuerike, por unë mendoj që edhe krijimi produkteve elektronike apo robotike në rastin tonë është shumë realizueshëm dhe shpresoj që të jemi një testament i kësaj gjëje që ne mund ta vëmë edhe në provë. Pa tjetër, si që thash, kishte disa sfida të para dhe gjithnjë do ketë sfida, për shembull, edhe thjesht edukimi i tregut me këtë idenë që, okej, gjithmonë është ajo pikpyetja që po ç'ne dronë në Shqipëri, pse duhet të prodhojmë? Mendon që produktet që prodhohen në Shqipëri janë parajgjykuara së pari nga vetë shqiptarët? Është pak e vërtetë. E kemi në një lloj skepticizmi, po jo se nuk duhet të jetë shumë i mirë se është prodhuar këtu. E kemi pak, por jam shumë krenar të them që ka pasur edhe shumë mbështetje nga publiku. Do me thënë, edhe kjo qasja tashme po ndryshon si në shumë vendet botës që produkti lokal po vlerësohet gjithë një më tepër dhe mendoj që kjo është një hap në drejtimin e duhur. Nëse shkojmë tek procesi më gjatë për ta analizuar, për ta sjellë për publiku ndisi më të qartë, sa kohë kërkon ndërtimi i një droni? Në një kohë relativisht për të krijuar prototipin, për shkak ne tashmë jemi në versionin e tretë të tij, na është dashur të paktën rreth një vit e gjysmë. Pra, kjo gjithnjë ndikohet nga shumë faktor, pra nga fuqitë ose kapacitetet operacionale, pra sa staff kemi, sa mundësi ekonomike kemi që të shtyjmë për këtë projekt, pasi kjo për shkak në rastin ton ka qenë komplet, si thua, është vetë financuar. Patjetër kemi pasur rrugës edhe mbështetje me disa fonde, me disa grante që mendoj që në masën që jemi për vendin tonë janë shumë të vogla dhe për krijimin e një produkti të tillë janë shumë të vogla, por përsëri janë, siç thash, një hap në drejtimin e duhur dhe mendoj që ne do kemi shtysën e brendshme mbi të gjitha dhe më pas do ndikohemi edhe nga faktorët e jashtëm. Nuk e di nëse mund të të pyes, gjithsesi unë pyetjen do ta drejtoj, është zgjedhja jote nëse do më përgjigjesh ose jo. Sa kushtojnë të gjitha materialet e përdorura për krijimin e dronit dhe çdo proces tjetër i përfshir aty? Shifra mund të jetë diku le të themi rreth 5000-6000 euro për krijimin e prototipit të parë. Okej. Okay. Kjo normalisht është një shifër pak më e lartë se gjithnjëherë kur ti krijon një prototip të parë, do ketë një kosto pak më të lartë. Këtu nuk po llogariz gjithë kohën e shpenzuar në fakt nga staff, janë më shumë kostot e materialeve dhe të pjesëve të para të ideimit të parë, nëse do futen dhe pjesën e kostave do shkonte një shifër goxha më e madhe. Por mendoj që në prototipin e parë gjithnjëherë ka kosto më të larta dhe më pas
Dhe ideja jonë është prodhimi dronëve, do thotë që ne të kemi kapacitetet. Mendoj që tani për shkakun mund të kemi kapacitet të prodhojmë rreth 10-15 dronë në muaj. Më pas shpresojmë shumë që të rrisim ka kapacitetet në 4 deri në 5 fish. Domethënë ky është plani afatgjatë. Dhe vlera për prodhimin e tyre do jetë më e vogël se ajo e prototipit. Patjetër. Keni menduar për një çmim shitjeje? Kemi menduar, ne madje na kanë pyetur, po do doja që mos ta disclose ende jet, sepse dua që të sigurohemi për këtë, por le të themi që plus minus mund të jetë sa gjysma ose 1/3 e atyre konkurruesve që janë në tregun e jashtëm. Pra shumë herë më lirë? Shumë herë më lirë, po. Okej, okay, është zjedhje juaja, ka të bëj me cilësinë e dronit, ka të bëj me sa konkurrues është me tregun? Është zjedhje jona dhe është pjesa e konkurrences, sepse kompani shumë të mëdhaja në bot, janë në këtë sektor, sidomos në pjesën e mbrojtjes dhe sigurisë, dhe kostet e tyre janë shpeshherë edhe më të larta për shkak të pjesëve të brendshme operacionale. Mendoj që në Shqipëri këto mund t'i çojmë pak në proporcione më të mira. Çfarë do ta bëj konkurues në treg dronin made in Albania? E para mendoj pjesa e karakteristikave dhe të ndryshme që ne kemi vënë. Disa nga ato për shembull janë që droni ka karakteristika që ka dy kamera, ka dhe një kamera termike. Kjo e lejon të shikojmë edhe natën apo të detektojmë dhe pjesë të trupave me nxehtësi. Ne shumë e rëndësishme është pjesa që kemi bënë inteligjencë artificiale brenda në dron. Si është inkorporuar inteligjenca artificiale brenda dronit? Atëherë ka një modul Nvidia Jetson quhet, i cili na shpjegohet edhe ne me terma më të thjeshtë. Me terma më të thjeshtë ka një superkompjuter le të themi brenda, i cili mund të bëjë detektime të ndryshme të klasave të ndryshme që ne implementojmë. Pra, sipas kërkesës së përdoruesit fundor, le të themi që ai ka nevojë të detektojë njerëz, ka nevojë të detektojë targa, makina apo çfarë do lloj klase, kjo është shumë. Kujdes tani gjoba do t'i merrni nga droni i prodhuar në Shqipëri. Tjetër cilësi dhe karakteristika të këtij droni që e bëjnë veçantë? Pjesët e tjera janë autonomia e dronit, pra ne kemi vendosur një sistem me disa sensorë, të cilët bëjnë shmangen e pengesave gjatë rrugës, pra që droni të mund të navigojë edhe në pozicione shumë të vështira ose në vende që nuk aksesohen shumë lehtë. Droni është i palosshëm dhe i lehtë për të mbajtur. Për momentin është një prototip ende, pra është ende një peshë për neve cilësojmë pak të rëndë, 2.5 kg, por duam ta çojmë në 1.5, okay, që të jetë akoma më i manovrueshëm dhe për misione të shpejta apo taktike që ne i quajmë, të jetë i palosshëm, ta kesh në një çantë, ta nxjerrësh dhe idealisht ta përdorësh dronin brenda një minute. Pra gjithë ideja është kjo. Karakteristikat e tjera janë koha fluturimit, që shkon ne kemi testuar, ka shkuar mbi 42 minuta, por që të jemi brenda standardeve dhe themi gjithnjë plus 30 minuta, që jemi shumë mirë, okay, me standardet globale, le të themi. Distanca e fluturimit për moment është diku rreth 15 km, por ne kemi implementuar edhe 4G/5G, i cila teknikisht më pas e limiton vetëm bateria e dronit. Kështu që duke u punuar në versionet e tjera, teknikisht mund të shkojë edhe goxha më tepër. I veçan duke të paktën nga gjithë përshkrimi që ti i bërë. Megjithatë, ndalemi pak tek interesi që ka pasur edhe nga institucionet. Përmendëm Ministrinë e Mbrojtjes. Ka deri tashmë diskutime të përfunduara sa i përket mënyrës se si mund të përdoren nga kjo ministri edhe nga nevojat që ne kemi në mbrojtjen e Shqipërisë? Ne kemi patur disa diskutime me ta, që në kohën kur ministri ka qenë zoti Niko Peleshi, ai ka qenë edhe një promotor në një farë mënyre i dronit ton dhe falenderoj për këtë gjë. Pavarësisht që ne nuk kemi konkluduar ende një finalizim me Ministrinë e Mbrojtjes, kemi një marrëveshje me Qendrën e Inovacionit dhe për Sigurinë dhe Mbrojtjen që është krijuar së fundi dhe këto bashkëpunime mendoj që mund na çojnë ndoshta në hapin e radhës që të kemi një bashkëpunim edhe më të ngushtë me ministrin, duke plotësuar ndoshta edhe kërkesat e tyre në lidhje me dronët, sepse ne jemi të parimit gjithnjë që shtetet duhet të kenë edhe mbrojtjen e tyre, po e shohim gjithë më tepër. Dhe Shqipëria po punon mjaft me mbrojtjen. Eksakt, eksakt. Duke e forcuar edhe duke bërë financime të ndryshme e shumë çka tjetër sa i përket kësaj pjese. Siç është pjesa e dronëve të Bayraktar për shemb apo satelitëve, pra çdo mbrojtje ka një klasë të caktuar dhe droni jon për shemb është i klasës që quhet që Small Unmanned Aerial Systems, pra sisteme të vogla pa pilot, të cilat kanë klasën e tyre dhe janë prapë të nevojshme për arsenalin apo për ushtrinë e një vendi që për mbrojtjen e tij. Po, eksporti është në planet tuaja të ardhshme, keni punuar lidhur me këtë pjesë dhe kur mendon që mund të jetë eksportimi i parë i dronëve në Shqipëri? Patjetër. Të prodhuar në Shqipëri. Patjetër. E para faza e radhës do jetë pjesa e certifikimit, është shumë e rëndësishme që të certifikohet droni me një klasë që quhet EASA, pra le të flasim për Europën, por ne kemi pasur interes edhe nga investitorët huaj, sidomos nga Amerika, Gjermania,
për prodhim dronësh. Kjo edhe për dronë të tyret, por edhe për dronin ton, dhe mendoj që këto relata që kemi krijuar apo partneritete mund t'i çojmë për te i pra vëndit ton, edhe për eksportin e dronit ton, apo të produkteve të tjera që ne mund të krijojmë, sepse faza për krijimin e një droni të dytë është ndërkohë duke u hedhur. Kompanitë që inovojnë gjithmonë duhet të jenë në edge, pra në skajin e testimit të vetes së tyre, mendoj, dhe është shumë e rëndësishme edhe kjo pjesë. Mendon që mund të bëhemi konkurent të fort për ata që tashmë e kanë një industri të konsoliduar edhe njihen nga gjithë bota? Mendoj që po. Është pak ambicioze ta thuash këtë gjë, por mendoj që po, me mbështetjen e duhur, me kapacitetet e duhura, mendoj që mund të arrihet. Ne patëm rast në para dy ditësh, ishim në një trajnim në Maltëzi nga një kompani partnere në Estoni, më fal, në Letoni, e cila tashmë ka arritur përveç se të ngrejë shumë kapital, është prezente globalisht dhe ka krijuar disa drona shumë interesante. Letonia nuk është një vend shumë më i madh, le të themi për shembull në rang ose Anglia apo Amerika, kështu që mendoj që është e arritshme. Besoj edhe ju jeni gati ta sfidoni në këtë rast këtë kompani. Besoj që po do të ardhë. Sa kohë mendon që do të kërkojë që dronat shqiptare të jenë ta pushtojnë tregun global, le ta themi kështu? Mendoj që do të doj pak kohë, le të themi të paktën hapi radhës është certifikimi dhe lançimi i produktit dhe mendoj që do doj të paktën rreth një vit e gjysmë kjo pjesë, sepse ka disa procedura që janë më shumë burokratike, le ta themi, por mendoj që shpresoj që në 5 vitet e ardhshme ne të jemi ne po thuaj jemi vlerësuar, dua ta them këtë, si një nga kompanitë e njohura globale dhe jemi në research shumë të njohura të disa kompanive si një kompani globale. Kështu që mendoj jemi në drejtimin e duhur. Një pyetje të fundit për ta përmbledhur, beson që robotika do të jetë një pjesë e rëndësishme e zhvillimit të Shqipërisë dhe duhet punojmë më tepër për këtë, dhe po i përmbledh të dyja në një pyetje të vetme, dhe a do mbeteni vetëm tek dronat apo kemi edhe projekte të tjera? Mendoj që Shqipëria ka potencial. Në rastin ton nuk jemi vetëm tek dronat. Dronat është fokusi i momentit, robotika ka qenë gjithë ideja e kompanisë dhe vetë SkyTech ne kemi emrin AI, pra të inteligjencë artificiale të inkorporuar. Ne kemi krijuar edhe ne le t'i quajmë sisteme pa pilot, por dronë është fjala më e thjeshtë për ta përmendur. Kemi krijuar për shkak të sisteme pa pilot toksore dhe tashmë kemi edhe një projekt ide për një sistem pa pilot ujor, pra në ujë. Le të themi po. Kështu që kur do të jetë gati? Janë ende pikë pyetje të cilat do të zaurohen nga ekipi jonë dhe nga partnerët që po realizohet. Po me gjitha të kam përshtypja njërë që farë hidhet në letër, përfundon si një ide e kryer. Të pak të ndojtë kryer një prototip dhe më pas më ndoj që një produkt është gjithë më mirë që të dëshmohet që kapaciteti mund të arrijet. Arbi, unë të falenderoj për bisedën edhe uroj që të kemi sa më shumë produkte të lancuara nga ju që ne na bëjnë krenar për sa kombajnë emrin Made in Albania. Faleminderit.